nga Shkupi, do të shkojmë në Spak. Sot nuk është e premte, në fakt është e martë, megjithatë ish ministri Beqaj duket se është paraqitur edhe një herë tjetër atje dhe detajet se pse në këtë të martë është thirrur zoti Beqaj do t'na jap kolegu Eni Ferhati. Eni, pse sot në Spak? Përshëndetje Sidorela, ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj është paraqitur prej orës 9 në prokurorinë e posaçme i thirrur nga dy prokurorët Edvin Kondili dhe Ned Nakuçi për çështjen e sterilizimit. Kjo është hera e tretë ku zoti Beqaj është thirrur për të pyetur lidhur me këtë çështje, për të cilën ndaj tij më herët është caktuar dhe masa e sigurisë, ajo e detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ndalimi i daljes jashtë vendit, ku prej muajit nëntor zoti Beqaj e ka zbatuar këtë masë sigurie të vendosur nga gjykata, duke u paraqitur çdo të premte në orën 15:30 pranë byrosë kombëtare të hetimit dhe para agentit pra për të firmosur zbatimin e kësaj mase. Zoti Beqaj akuzohet për shpërdorim detyre lidhur me dosjen e sterilizimit. Kjo është hera e tretë që ai do të pyetet, ka rreth 3 orë 30 minuta që qëndron në mjediset e prokurorisë së posaçme, ku në fakt dy herët e tjera kur ai është pyetur ka qëndruar për rreth 8 orë në prokurorinë e posaçme, pasi është një dosje voluminoze për cilën zoti Beqaj ka kërkuar që gjatë marrjes në pyetje të jetë i pranishëm edhe avokati i tij Ermal Yzeiraj, pra është paraqitur me këtë të fundit. Nga ana tjetër, zoti Beqaj, Sidorela, duhet kujtojmë faktin që ka qenë edhe objekti një hetimi tjetër të nisur nga prokuroria e posaçme, kujtoj këtu që rreth 10 ditë më parë ati është kontrolluar edhe banesa e shtëpisë ku zoti Beqaj në fakt ka pretenduar që i është sekuestruar dhe një kompjuter apo laptop personal i tij, për të cilin herën e kaluar, të premten e kaluar kur u paraqit në Spak, kërkoi nga ana e prokurorisë posaçme që kjo pajisje t'i dorëzoi, pasi në të, sipas zotit Beqaj, ai mbante të gjitha shpjegimet që do t'jepte për prokurorinë e posaçme lidhur me dosjen e sterilizimit, por edhe mbi auditet e kontrollit të lartë të shtetit që sipas zotit Beqaj janë marrë për bazë nga ana e prokurorisë së posaçme për të regjistruar këtë procedim penal. Nga ana tjetër, sa i takon ti hetimit të fundit ku zotit Beqaj i ushtrua kontroll me vendim gjykate edhe në banesë, prokuroria e posaçme ka nisur një hetim të gjerë lidhur me disa dyshime për bashkëpunim me biznesmen të ndryshëm apo për lëshimin e faturave fiktive, qoftë edhe për hetimin pasuror të zotit Beqajt, edhe në kohën kur ky i fundit ka mbajtur detyrën e drejtuesit të institucionit Saspak lidhur me fondet apo donacionet e huaja që administroheshin nga ky institucion, ku zoti Beqaj dha dorëheqjen me një herë pasi ndaj tij u vendos pikërisht masa e sigurimit, detyrim paraqitje dhe ndalim dalje jashtë vendit. Ndërkohë që nga ana tjetër, lidhur me emrin e zotit Beqaj, flitet apo ka dyshime që ndaj tij ka dhe një hetim tjetër, një hetim të tretë që ka të bëjë pikërisht me koncesionin tjetër, atë të check-upit, ku prokuroria e posaçme gjatë kësaj kohe ka kryer hetime intensive duke pyetur qytetarë nga të gjithë rrethet apo qytetet e Shqipërisë lidhur me shërbimin e check-upit, se sa herë ata e kanë përfituar, nëse e kanë përfituar, pasi gjithashtu ka patur dyshime që ka patur abuzime edhe me këtë koncesion tjetër të shumë përfolur në shëndetësi, i ndërmarrë dhe i firmosur në kohën kur ky dikaster, pra Ministria e Shëndetësisë, drejtohej nga Ilir Beqaj. Tashmë mbetet që ky i fundit të lërë mjediset e prokurorisë, nuk dihet nëse ai do të flasë apo jo për mediat lidhur me pretendimet që ka, pasi zoti Beqaj duhet kujtoj faktin që për çështën paktën që është thirrur ditën e sotme, atë të koncesionit të sterilizimit, ka vijuar ti qëndroj mendimit dhe të mburret, po themi, se sterilizimi ka qenë diçka e duhur për sistemin shëndetësor në Shqipëri, pas vitit 2015, kur dhe u firmos ky koncesion në mjediset spitalore, tashmë operohet me pajisje të sterilizuara, pajisje të cilat japin garanci për mjekët. Zoti Beqaj, në fakt, gjatë mbrojtjes ka përdorur edhe disa prononcime të mjekëve të njohur në Shqipëri, të cilët e kanë cilësuar pikërisht koncesionin e sterilizimit si gjetjen e duhur për të ulur infeksionet spitalore dhe për të operuar pacientët me standardet europiane. Por mbetet për të parë se çfarë qendrimi do të mbajë pikërisht zoti Beqaj pas daljes nga prokuroria e posaçme ditën e sotme. Të lërë Spakun edhe ndoshta do të ketë një deklaratë, zakonisht ka ndodhur që ai është ndalur, kështu që mbetet për të parë nëse do të bëjë të njëjtën që sot për të dhënë sqarime. Faleminderit.